Në maj të kalas të Libohovës, në kryetarin e ri të Libohovës, kryetarin e ri të bashkisë Libohovës, më mirë, Libohova të merë ka frymën, së Maroka, që bëni u kështë? Êshtë me e madhe nga kaqë. Êshtë me e madhe nga kaqë. Unë, ti jeme sinqertë, thashë, do vete të Rapi, ja do vete dhe të shtëpia e Rustemit, ja kalaja me dronë, po kushtë le? Ja dhe kjo dhe jo, aty është shkolla 1908-ës, tu shkolla tani, kjo është pallati 72-shit, a i është ujësjelë si i 60-ës, tjetër, qaka, kula, është dhe kula pa orë, po orën ku e keni quar, kulës, kush e ka marrë sahatin? Kula është histori më vete. Histori më vete. Këtu, këdoj që të këthesh, këdoj që të këthesh. Histori pa fund, po dhe kalaja e mirë mbajtur, të gjitha, çdo gjë e mirë mbajtur, rrugët, tani të nxirësh pa kokën, nuk shikon shtëpi të pa lyer, të pa rregulluar, pa lule. Shiko çfarë ishte lliku, këtu të kënaqet shpirti. Bravo. Po këtu ka qenë histori, për shkak të historisë më vete. Ajo janë visat, visat libovite. E kanë patur traditë. E thosh gjithë kohën e tyre dhe gjyshet tona që në kohën e saj ku ka qenë, e thoshte që të pastroj pak për jashtë avlis, jashtë derës avlis. Edhe në ajo pasërti që është që transmetohet jashtë oborit të shtëpisë, jashtë portës së shtëpisë, ajo tregon dhe shpirtin e anëvisës që është brenda. Po këtu, ku do gjithë të këthesh kokën, edhe në qofë se haron diçka, bo gjithë të këthesh në gjdo vënd, në gjdo cep, ka një histori më vete. Dhe që bashkia e madhe që është historie bashkisë nuk është vetëm historie Libohovës, po kemi dhe fshatrat e tjera. Ndërthuru bashkë me historinë e kishës Libohovës, kemi kishën e Oshtevë, zona e Zagorijës, kemi Pleqen e Melanit më dhutje. Kanë bashketuar të dyja fetë. Kisha dhe xhamia. Edhe kishat, edhe të krishterë. Këtu ka lagje, një lagje më ta një që është lagje me të krishterë. Ke dhe lagjen e të krishterëve dhe lagjen e muslimanëve i ke të gjitha. Janë të ndërthurur, janë gëshetuar. Si që është e martuar natyra me këto gurë, me këtë histori, këshu janë edhe njerëzit bashkë. Më ka unë kam qenë vetëm një herë te Rapi dhe nuk bëhe fjalë të ngjitesha në Kalat. Më thënë, rrugët janë bërë tani dhe kjo është e bukra, se kur isha në Kudhës, me zi unë gjitha gjithë frikë, sepse kisha frikë mos vitë e makinë para. Ju e keni bërë me një kalim rrugën, më thënë çdo gjë, bërë me dorë. Bravo për gjitha. Faleminderit, po rrugët me thënë dhe ndërhyjet, vërtet, po, hapasapi nuk ka qenë, themi, kështu si që është, po që ne e shikojmë ndryshimin, po më shumë e shikojmë ndryshimin ata që janë, që jetojnë jashtë. Është vërtet që Kalaja ka historinë e saj, edhe pjesa e Rapit aty ku folët, edhe ajo ka një histori më vete. Me gojëdhënat e para është se aty ka qenë një rrugë kalimi që kalonin në karvanet, dhe aty ka qenë i vendosur një berber. Aty berberi ka vendosur një shkop që ka vendosur muslukun e vetë, e aty që rrueshin e qetheshin kalimtarët. Musluku berberit. Musluku berberit. Ajo ka marrë dhe ato fotoshofës aty edhe pjesën e kraunës si ka marrë tema, ajo ka historinë në vetë. Asa e bukur. Libohova vërtet është evidentuar e veç historisë rabit shëpullor që kemi. Po mund të kasim edhe kemi dhe sarajet e mufet dhe Libohovës. Kalaja po prapë kemi varet e Shanishas. Do me thënë ati që thotë për shtë bëjnë e Libohov për vërse të hates të dati, ju do i thoni qëfar të më ke ti për të bërnë i Libohov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, e pa fund. Ne duham të tregojmë gjithë turiste që vinë, të tregojmë që Libohova nuk është vetëm qendra. Gjatë gjithë kohës se i munduar dhe breza ta në para ardhës, dietar, profesor të nderuar, që flasin dhe mund të flasin dhe më shumë për historinë. Që Libohova nuk është vetëm qendra. Libohova është e zhvilluar në gjithë zonën. Ne kemi një lagje më lartë, duket lagja Gri, është lagja Hoxhavarëve. Lagja e ka marrë emërtimin vetë nga banorët aty që kanë qenë Hoxhavarë në atë kohë. Në kohët e para, dietarë kanë qenë dhe kanë studiuar në Turqi, kur ishte karakteristike atyre dietarëve të asaj kohë, kishin një veshje treqereshe që quhej libadeh. Libade? Libade. Dhe herë, libovitët i flasin në zonat për eke, libade unë, duke
i përdisuar duke i pardhi vetëm në kjo veshje. Po nuk është vetëm kjo. Libova e ndërturu, si që në fashme, dhe në edhe zona komplet e Zagorijës që ka marrë, është futën e si në administrative të bashkis, është vërtet zonë e bugur. Ndërko, që plane është keni akoma? Qëfar do bëni e ndër? Shumë. Më thënë, shumë, a? Shumë. Sa shumë? Shumë. Shumë që vërtet që Libova të marri vërtet atë dhe mëndin e saj, atë që i takonë. Nuk duam të vjedhim as gjithë tjetër, as një dhe identiteti nga vënd tjetër, duam vetëm të evidentojmë vetën tonë. Libova ka vërtet ka nevojë edhe për ngritjen e muzeumit historik të saj. Është ajo që do të tregoj vërtet, do krijoj të tregoj historinë e Libovës, edhe të kemi dhe njerëzit nga jashtë të thonë se vërtet do të vinë e thonë qëfar më ofronë, vërtet është pyetje. Çfarë më ofron? Ja, unë për shembull kur erdha këtu, mendova që nuk kam kufle dhe prenotova në Gjirokastër. Sapo u takuam bashkë, anullova prenotimin në Gjirokastër se ka Libohova ku të flesh e ku të rish, edhe pse kur të vi erës tjetër nuk do ket më, nga që dohet plot. Kështu ndodhi në Gjirokastër, ato dyer ishin të mbyllura kur vajta për herë të parë, e pastaj u shqyen, nuk pushuan sa ardhuri. Jo, këtu e meriton, nuk mund të zbresësh Gjirokastër kur vjen këtu. Gjirokastër është për nesër, ditë tjetër. Ne mendojmë se filluam. Halli është që filloi. Kjo gjë ka filluar jo se filloi me ditën që u zgjodha Ukrajina këtu, apo ato kanë filluar edhe më përpara. Do të thënë një nga orientimet e qeverisë dhe drejtimi i njerëzve tek agroturizmi, tek ekoturizmi, që Libova është vërtet shqyhet edhe për bimësinë. Po pra, keni një të veçantë ju? Edhe për bimët medicinale. Bimë medicinale, cila është bima medicinale e zonës? Bimë medicinale e zonës kemi sherebele, që i themi, kemi qajnë, rigonin e malit. Edhe vjosmën e qifqive. Që janë Libovita, më thanë, që janë Gjirokastrita, e do më mërësit e vjera tani, po, s'kemi që bujnë. Por Libova nuk mund ta shikojmë do të veçuar ta bashkinë fqinë që kemi bashkinë Gjirokastër dhe bashkinë Ndropuk. Plus kemi fushat në Lubinë e Rinës. Ato fushat që unë në turprova thash, si thash unë fushat e Vurgut, moj vajzë nuk je këtu tha në Delvin. Janë fushat e Drinos, të gjitha të punuara, të gjitha të punuara. Edhe vërtet janë këtu, vërtet njerëzit janë punëtor. Dhe jeshia e pejnëve dhe zhurma e gjigallave. E dini si është diçka e vërtetuar shkencërisht. Do t'i bësh mirë shëndetit tënd mendor, dëgjosh zhurmat e natyrës, të zogjve, të gjinkallave, zilkat e bakësive dhe të gjitha këto bashk janë tani këtu. Te kjo kala e Libohovës ku un kam hipur bashkë me kryetarin e bashkisë. Shumë faleminderit që më treguat dhe punë të mbar kur të vi përsëri e di që do më thoni po s'ka vend sot hajde nesër. Faleminderit juve. Për mit ka gjithmonë një vend. Faleminderit. Dhe një gjë më bëri përshtypje, me të gjithë ju që kanë folur, flisni me zë të ulët. Kjo është tamam tokë fisme. E sojme. Gjysha diku na thoshte fjalët në shtëpi mos i dëgjosh në gjithë tonë vesh. Asa, prandaj ti flisni me zë të ulët. E shikoni? E pashun që mezi po dëgjoja. Sepse këtu ka një fjalë të urtë. Fjalët në shtëpi mos i dëgjohni në gjithë tonë. Prandaj është tokë sojme kjo e Libohovës. Qofshi mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit.